Përshëndetje, sot miratuam në qeveri vazhdimin e bashkëpunimit me qeverinë suedeze, e cila ka vite që asiston policinë e shtetit, kryesisht në forcimin e policimit në komunitet. Dhe në fazën e parë kemi ndërtuar në gjithë Shqipërinë zyrat për marrëdhënë me publikun duke tentuar ta kthejmë policinë në një zyrë shërbimi dhe sa më pranë qytetarëve. Kemi forcuar strukturat e inspektorëve të policimit në komunitet, ndërsa tani faza e dytë të këtij bashkëpunimi dhe kësaj ndihme do t'ja fokusojmë sigurisë rrugore, duke vazhduar sigurisht dhe gjithto struktura që kemi ngritur në marrëdhënie të policisë shtetit me qytetarët apo dhe me bashkëpunimin me qeverisë vendore. Qëllimi kryesor është që të forcojmë forcën ndëshkuese në lidhje me të gjithë shkelësit në qarkullimin rrugor, një nga prioritetet tona, dhe fokusi është shkëputja apo mënjanimi i çdo subjektivizmi që vjen nga marrëdhënia e punonjësit të policisë me shkelësin, duke futur teknologjinë. Me këtë projekt do të marrim rreth 110 smartphone që do jenë duart e punonjësve të policisë në qarkullim, të cilat janë çift me printin për katës dhe me një herë, kur evidentohet shkelja, do të emetohet edhe gjoba duke ja dhënë në prezencë shkelësit. Apo blerjen e 6 radarëve të cilët punojnë dhe evidentojnë çdo shkelje që lidhet kryesisht me shpejtësinë në qarkullim dhe ditën natën pa diskutim, dhe që automatikisht për çdo shkelje e çon informacionin dhe rrjedhimisht dhe gjobën në qendrën operative pa patur nevojë që të negocioj, po themi, me shkelësi me punonjësin e policisë. Pjesë e këtij programi do të jetë edhe sigurisht harmonizimi i databazave në mënyrë që i gjoba, pra sistemi i gjenerimit të gjobës në mënyrë elektronike, të funksionojë sa më mirë për të gjithë llojet e shkeljeve. Po. Po, infrastrukturë ketë një investim të policia e shtetit e vetë punojësit. A ka në plan qeveria për rritjet pagave të punojësit e shtetit? Ne gjithmonë kemi pasur në vëmendje për gjithmonë trajtimin sa më të mirë të punojësve të shtetit nga pikpamja financiare. Policia e shtetit ka qenë sektori që ka përfituar më së shumti rritjes së pagave. Kjo nuk do të thotë që ne nuk do ta rishohim prapë, dhe pa diskutim që jemi duke menduar edhe këtë gjë, por ajo që dua të them është që ne kemi një projekt i cili do krijoj mundësi për policinë e shtetit të marrë të ardhurat me shërbimet që bën në mënyrë që të shpërblej vetë trupën e saj. Kështu që po i shohim këto mekanizma, pra pa cënuar edhe buxhetin e shtetit. Gjitha janë mekanizma që po i diskutojmë, po pa diskutim që ka qenë vëmendjen tonë dhe mbetet vëmendjen tonë një gjë e tillë. E keni dëmim me Vision Plus. Zoti Ministër, Kryeministri para pak kohësh i vuri policisë së shtetit një afat 100 ditor. Jemi drejt fundit të këtij afati 100 ditor për policinë e shtetit, jo vetëm për të luftuar krimin, por edhe korrupsionin brenda vetë policisë së shtetit. Do të ketë një raport përfundimtar se çfarë ndodhi me këtë afat 100 ditor, apo do të presim reformat apo platformën që do të marrë drejtori i ri? Drejtori i ri e ka filluar punën pikërisht edhe me këtë analizë. Ai do të jetë në gjithë Shqipërinë, në qarqe të ndryshme, në takime me policinë e shtetit në qarqe të Shqipërisë, dhe pa diskutim që ky raport do të shërbejë edhe si një dokument i rëndësishëm për vlerësimin e gjithë së kujt, në mënyrë që të vazhdojmë, dhe kjo dhe duhet ta theksoj që është një punë e vazhdueshme, nuk është një
veprim i shkëputur, por është një punë e vazhdueshme në mënyrë që të kemi një trup sa më profesional dhe me integritet të lartë edhe moral, që policia shtetit të jetë në lartësinë e duhur. Kështu që drejtori i ri i policisë pikërisht punën e ka filluar duke bërë analize në çdo qark të Shqipërisë. Dhe pa diskutim që të ministri do ketë një raport për mbledhës lidhur me këtë gjë. Faleminderit. Faleminderit.